Bashkimi Demokratik për Integrim me Ali Ahmetin ta kujton lidhjen demokratike të Kosovës me Ibrahim Rugovën. Edhe pse ai ki fundit, Ibrahim Rugova ishte një pacifist klasik që larg dhunës, larg luftës, lideri i shqiptarë Maqedonisë, rasti konkret Ali Ahmeti vjen nga një që quhet me një background ushtarak themi. Kjo është krahasimi. Pra, një BDI pa Ali Ahmetin është një lis i madh, një dru i madh që me një fortunë të vogël mund të bie. Pra, hë për hë e mban fuqia e emrit e tij dhe kaluara e tij.